Ndërru, po. Vuole fotografo, no, in the room. Thank you. Up. Como el micrófono que termina. Good morning, everyone. Dear Deputy Prime Ministers, dear Ministers, dear Natalia, dear friends, it is really great to be together with all of you here today in Morinë, one of the border crossings with most dense traffic in the region, I'm told with the biggest traffic in the region, that has finally got a long-deserved upgrade. I want to thank really everybody who helped us to arrive to this point, staff in our delegations, colleagues from police and customs on both sides, and in particular, I have to say, Minister of Interior of Albania, Minister Jafaj, who has really put his strong personal effort in getting this project finalized. Almost everyone who travels in the region has stories of impossibly long and chaotic waiting line at the borders, especially during the season. And everyone
and I know it from my own experience, has their own tactical planning how to avoid sitting in the car for hours. I hope that this modern infrastructure with 12 lanes will help to make the border crossing much smoother, but will also add to our joint increased security to the benefit of the citizens of Albania, Kosovo, and all your guests. Another benefit, of course, is for the economic operators. Calculations from the World Bank show that in 1 year, trucks spend collectively over 26 million hours or 3,000 years waiting at the border crossing points in the Western Balkans, which is at least 5 times more than in European Union. The sum of inventory, vehicle, and driver costs attributed to crossing borders in the region are much, much higher than in those in EU member states. Reducing waiting times and the related expenses provides a huge benefit for local and regional economies. Successful economic integration is only possible with better connectivity. But better connectivity does not mean only new highways, better roads, or state-of-the-art border crossings. This requires cooperation of institutions on both sides of the border, enhanced measures to remove administrative bottlenecks and barriers. And here in Morinë, it means simply seamless cooperation between Albania's and Kosovo's police and custom authorities. It is learning how to work together for the common good. Working on this project already was a learning journey, I think, for all of us, and especially for personnel on both sides of the border in customs and border management. I really want to thank all of you for your goodwill and all your efforts, and we wish you the best and most efficient cooperation in the future as well. Also, around us are some of the most beautiful parts of both countries that really should be on the map of every tourist and every guest visiting the region. The tourist potential of this area is still to be fully evaluated, and its beauty is discovered by many, many more people. Morinë border crossing should facilitate those adventures. Today, we are not just opening a new facility at the border crossing point, but we are enhancing links between people and bringing both Albania and Kosovo a step further towards the standards of the European Union. I'm very happy that both Natalia and myself, together with Deputy Prime Ministers, could help cut that blue ribbon and join you in celebration today. And now I hand over to EUSR and Head of EU Delegation in Kosovo, Ambassador Apostolova. Honorable Deputy Prime Ministers Hojai, Messi, Minister Gashi, Minister Hamza, my dear friend, Ambassador Romana Vlahutin, mayors, ladies and gentlemen, I'm really very happy that we have gathered here today on the border between Kosovo and Albania to mark refurbishment works of border crossing point that the EU has supported. Being the USR in Kosovo, within short period of time, only couple of months, this is the third event I am participating into promoting EU activities which help Kosovo authorities to better control and manage borders. While last month we were in more remote area of Dragash, Kosovo, Shishtavec, Albania, where a newly built road will facilitate cross-border accessibility by better and easier communication of people and residents on both sides. Today's event has a broader importance as the border crossing point lays within important regional area. The road is not important only for Kosovo and Albania.
as it is part of the core network identified as Route 7 according to CETO, and it connects to ports of Durrës and Shenzhen. Therefore, EU, through Western Balkan Investment Facility, is helping Kosovo authorities to complete the highway from Pristina to Merdare, project under preparation and EU funded, so far 5 million euros. These interventions will boost economic development on the ongoing investment in transport road corridors and seaports in the Western Balkan region. This specific investment will ensure efficient and effective customs and border controls at Morinë, Kukës, Prizren border crossing point, and it will comply with EU requirements with specific regard to Schengen standards. On a local level, it will enable people on both sides to create new opportunities for the benefit of the communities in the border areas. EU has been investing substantially to support the efforts of Kosovo authorities towards fulfilling standards for future EU accession, and to improve the effectiveness and capabilities of authorities responsible for the implementing of border management rules and standards. Let me recall the construction of 6 border points with Serbia and construction of a joint border crossing point with former Yugoslav Republic of Macedonia. These investments facilitate and intensify exchanges of ideas, practices, and experiences, contribute to the good neighborly relations, and increase communication among people and support for the European path. Let me conclude by commending the people on both sides for their hard work. I hope you will continue to work together in this spirit for the benefit of your citizens. Thank you. Përshëndetje gjithëve, kënaqësi që jam sot këtu dhe shoh tek inaugurohet një nga pikat më të mëdha kufitare, sidomos midis 2 shteteve shinje siç është Shqipëria dhe Kosova. Fal kontributit kjo dhe të Bashkimit Evropian, ku më lejoni të them që nuk është vetëm vlera financiare që është e rëndësishme, por energjia, pasioni, dëshira dhe menaxhimi, duke filluar që nga ambasadori Vlahutin bashkë me ministrin Gjafaj, që me një dëshirë dhe përkushtim mund kenë ardhur shumë më shumë se sa unë në këtë pikë kufitare për ta parë, inspektuar me qëllim që brenda këtij muajit dhe pa u larguar dhe ambasadori Vlahuti një pikë e tillë të inaugurohet. Kjo ka një domethënie në vetvete, në parimin e të fshinjësisë së mirë midis vendeve, por jo vetëm midis Kosovës dhe Shqipërisë, por në parimin e fshinjësisë së mirë dhe të gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në procesin e Berlinit të gjithë neve jemi zotuar në 2 parime shumë të rëndësishëm. Të rrisim konektivitetin, ndërlidhjen nga njëra anë dhe të ulim barrierat e komunikimit dhe lëvizjes nga njëra anë të njerëzve, nga ana tjetër të madrave dhe shërbimeve. Dhe ku më mirë se sa një pikë e tillë doganore me 12 korsi do facilitonte pikërisht kalimin e makinave, turistave, kamioneve, ku edhe stafi duke përfituar këtu edhe nga infrastruktura, sikurse drejtoria policisë nga njëra anë, nga ana tjetër policia kufitare dhe sidomos stafi i 2 ministrive të financave, pjesa e doganave dhe ministrisë së bujqësisë dhe zhvillimit rural për pjesën e shërbimit fitosanitar dhe veterinar, do të ofrojnë shërbime për qytetarët dhe sipërmarrësit në kushtet më të modernizuara. Dhe këto janë jo thjesht standarde që duam të vendosim neve, janë standarde tashmë të vendosura nga Bashkimi Evropian, janë standarde të cilat me 2, le të themi, lajme për vendet tona shumë të mira. Nga njëra anë liberalizimi i vizave për Republikën e Kosovës, nga ana tjetër lajmi i mirë për një datë tashmë fikse që shojnë në 2019 për Shqipërinë, për procesin e fillimin e procesit të integrimit në Bashkimin e Evropë, janë detyrime nga njëra anë të 2 vendeve për pikërisht për të rritur dhe për të përmirësuar standardet jo vetëm në mirë qeverisjen e vendeve tona, por dhe në bashkëpunimin reciprok dhe sidomos dhe në rritjen e kontrollit nga njëra anë për migrimin nga ana tjetër,
por dhe krijimin e standardeve ku krimi organizuar, kontrabanda të jenë të minimizuara. E infrastruktura nga njëra anë, cilësia dhe trajnimi i stafit nga ana tjetër, kushtet kompjuterike, infrastruktura, them që do ndihmojnë dhe do facilitojnë një element të tillë. Unë dua t'ju falenderoj veçanërisht gjithë palëve që janë përfshirë këtu, ambasadorët e Bashkimit Evropian, zëvendës kryeministrin e Republikës së Kosovës, kryetarin e Bashkisë Kukës që është i pranishëm këtu, dy ambasadorë respektiv të Malit të Shqipërisë dhe të Kosovës, të cilët kanë qenë të angazhuar gjatë gjithë të procesit, me qëllimin e finalizimit një projekti të tillë. Ju falenderoj pa mas dhe shpresoj që investimet të tilla, sikurse e përmendi dhe ambasadorja në lidhje dhe ambasadori i Shqipërisë në Kosovë për pjesën e Shistavesit, të jenë investime jo thjesht në letër, jo investime të realizuara, por investime që qytetarët në radhë të parë dhe bizneset në radhë të dytë t'ja ndjejnë lezetin dhe të rrisin sa më tepër bashkëpunimin. Dhe shpresoj që një pikë e tillë doganore, mbas shifrave statistikave që do na paraqiten nga institucionet përkatëse, ne realisht të shohim që jo vetëm koha pritjes së ulur, jo vetëm kënaqësia të shërbyerit në shërbimet administrative publike është përmirësuar, por kemi dhe përmirësim dhe të transaksioneve ekonomike dhe financiare. Pasi kjo në fund të ditës ka rëndësi për të dy vendet tona. Ju falenderoj edhe një herë. Faleminderit shumë zonja zëvendëskryeministe Mesi, të nderuar ambasadore Vlahotin, ambasadore Apostolova, ministra Hamza Gashi, ambasador Minxhozi, i ngarkuar me punë Tiranë zoti Ukshini, kryetari i bashkisë, drejtori doganave të Kosovës, Shqipërisë, të nderuar zonja dhe zotëri. Sot është një ditë e veçantë për Kosovën dhe një ditë e veçantë për Shqipërinë, me që po përorojmë pikën e përbashkët kufitare në mes të dy vendeve tona, në një kuptim të lëvizjes së lirë të njerëzve dhe të madrave është pika më e rëndësishme kufitare, në kuptimin e peshës dhe në kuptimin e ngarkesës që ka për komunikim në mes të njerëzve dhe madrave në mes të vendeve tona, por edhe në mes të rajonit. Unë i mora informatat e fundit, janë dikun 24.000 njerëz që nga Kosova kanë hyrë në Shqipëri në 24 orë të fundit. Jo, nga 24.000 njerëz nga Shqipëria që kanë hyrë në Kosovë në 24 orë të fundit, dhe 11.000 nga Kosova që kanë hyrë në Shqipëri, që flet për një qarkullim prej 35.000 njerëzve. Dua ta falenderoj policinë kufitare të Shqipërisë, të Kosovës, doganët dhe doganierët për një punë shumë të madhe profesionale që kanë bërë. Ne në Kosovë jemi shumë krenarë që dogana e jonë është pjesë e organizatës botërore të doganave, ku drejtori ka pas një rol shumë kyç në këtë antarësim, sikurse duam ta shohim policinë e Kosovës po ashtu pjesë të Interpolit, një proces i cili do të jetë i pandalshëm. Po mbi gjitha ne jemi sot këtu, jo vetëm që ta përorojmë këtë pikë të përbashkët doganore dhe kufitare, por mbi gjitha ta falenderojmë Bashkimin Evropian, ambasadoren Vlahotin në Tiranë, e cila ka qenë forcë lëvizëse që kjo të ndodhë, dhe dua t'i tham Romanës, të falenderit shumë për mbështetjen, për punën brillante që ke bërë deri më tash. Sikur se dua ta falenderoj ambasadoren Apostolova, e cila para 2 muajsh na mësoi neve si Kosovë dhe fshinëve tanë në Maqedoni që ta hapim një pikë poshtë të përbashkët kufitare, të fillon ndërtimi një pikë të përbashkët kufitare në mes të Kosovës dhe të Maqedonisë në Stančić Belanovc, dhe para 2 vjetësh poshtë në konceptin e menaxhmentit të integruar të kufirit, të fillojmë ndërtimin e pikave kufitare në mes të Kosovës edhe Serbisë. Kjo ngjarje e cila fol për modernizimin e kësaj pike të përbashkët kufitare përmes kabinave të reja kontrolluese, përmes sistemit elektronik, përmes ndërtesave administrative, nuk është vetëm një mbështetje e thjesht financiare dhe teknike,
por ne e shohim në Prishtinë edhe si një mbështetje të rëndësishme politike. Shtetërtimi, shtetëformimi i Kosovës ka qenë produkt i dy faktorëve kyç, sa i vullnetit ton pathyeshëm politik për të qenë pavarur, të lirë dhe sovran, por aq edhe i mbështetjes të madhe dhe të pakufishme të partnerëve tanë edhe evropian edhe amerikan. Dua them që ngritja e Kosovës ka qenë fillimisht ngritje e Evropës përmes fuqizimit dhe zgjerimit të Bashkimit Evropian, po edhe përmes fuqizimit dhe zgjerimit të ndikimit amerikan kudo në botë dhe në Ballkan. Dikush sot mund të mendojë që unë si ish profesor po dal jashtë temës. Por kjo ngjarje sotme është një lloj rikthimi në histori. Jo para se çfarë ka ndodhur para 30 vitësh, jo para se çfarë ka ndodhur para 100 vitësh, por para se çfarë ka ndodhur para 12 vitësh. Me 24 korrik të vitit 2006, gjatë negociatave në Vjenë, ka ndodhur takimi më i rëndësishëm në mes të dy delegacioneve të Kosovës dhe të Serbisë, ai takimi i famshëm i njoftën si takimi i elefantëve, i cili e ka formsuar edhe procesin negocios në mes të Kosovës edhe Serbisë, dhe një ngjarje e cila realisht ka qenë katalizator edhe i përcaktimit të asaj se çfarë është Kosova sot. Këtë tham me që gjatë negociatave në Vjenë ka pas disa parime, ka pas disa parametra, ka pas disa vija të kuqe, të cilat e kanë formsu edhe shtetëformimin edhe shtetëndërtimin e Kosovës, parime, vija të kuqe dhe parametra të cilat kanë shërby në gjithë hapësirën ish jugoslave për ta formsuar shtetëndërtimin dhe shtetëformimin e shteteve prej Slovenisë, Kroacisë, Bosnjës, Maqedonisë dhe Malit të Zi. Sot, kur jemi në këtë fazën e fundit të dialogut, të normalizimit të raporteve Kosovë-Serbi, e shohme këtë dialog si shumë të rëndësishëm për ta përmbyllë shtetëndërtimin e Kosovës, për ta antarësuar Kosovën në OKB, për të marrë njohje të ndërsjellët, për ndodhë njohja ndërsjellët në Kosovës dhe edhe për të pas një pajtim në mes të dy shoqërive të cilat kanë qenë në këto 100 vitet e fundit në një konflikt të shekullor me njëra tjetrën. Mel i balancave etnik, balancave nacional në rajon. Jo vetëm gurthemel i paqës, po dhe gurthemel i balancave rajonal në Ballkanin perëndimor. Kosova pavarur është po ashtu kornizë e mirë për të ruajtur edhe balancat multietnik në rajon. Prandaj nëse dikush në Beograd dhe her pasere në Bruksel mendon që nuk duhet të ketë vija të kuqe në fazën e fundit të dialogut me Serbi, unë mund të them që nëse këto vija të kuqe prishën raport me Serbin, mund të mos vlejnë edhe me kufirin jugor me Shqipëri. Prandaj ne duam që ta shohmi Kosovën si shtet antar në OKB, duhet ta shohim Bashkimin Evropian si vend i cili na si komunitet, si bashkësi politike i cili na ndihmon që të fuqizojmë kufit tanë, dhe duam të agrem një pyetje, një dilem, kur mas 20 vitësh, apo 10 vitësh, apo dhe më herët, vendet tona të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, këto pika të reja kufitare dhe këto pajisje moderne mos ta kenë peshën që kenë sot. Zone Vlahutin, falënderit shumë për këtë mbështetje tuaj, dua t'ju përgëzoj për punën që keni bërë si shefi delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, dua t'ju uroj policinë dhe doganat të dy vendeve tona për një punë shkëlqyeshme që kanë bërë, dhe dua t'ju ftoj gjithë juve që ta jepni maksimumin gjatë këtyre ditëve të verës, që bashkëdhëtarët të cilët kthehen në Kosovë dhe turistat të cilët shkojnë në Shqipëri të
kënë lëvizje sa më të lehtë, sa më të shpejtë dhe sa më të mirë. Urime, faleminderit shumë.